Me qëllim të lehtësimit të qarkullimit të qytetarëve dhe mallrave janë shtuar shirite rrugore në kufirin Kosovë-Shqipëri, në pjesën e Kosovës. Ky investim është bërë me procedurë të përshpejtuar në mënyrë që të nisë zbatimi marrëveshjes për lehtësira të qarkullimit të mallrave dhe transportuesve të tjerë të mdhenjë. Ne, si dy qeveri, jemi dakorduar që aty ku mund të veprojmë shpejt që qytetarëve t'jau mundësojmë levizjen pa pengesa. Kjo është rezultat i presionit që bëhet nga bizneset të cilat këtë vit, krahasuar me vitin e kaluar, në dy anët kufirit ka qenë 30% më lartë se sa e njëjta periudhë vitit kaluar. Ndërsa sipas policisë në këtë pikë kufitare nuk ka pritje të gjata të qytetarëve që udhtojnë nga Kosova në Shqipëri dhe anasjelltas. Jeni të pa fluksin e madh të qytetarëve, mbrana 24 orë më pas 45.000 njerëz që kalojnë këtu. Para menoni se sot do të ketë shamull punë policia, pritje në kufi nuk ka. Derisa të nisë zbatimi të gjitha marrëveshjeve Kosovë-Shqipëri, nuk do të ketë më mbledhje të tjera të përbashkëta për të arritur marrëveshje të reja, por vetëm takime në kuadër të funksionalizimit të marrëveshjeve aktuale. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prizren.